Vendimi I sotëm I gjykatës së lartë është një lajm I zi për vetë drejtsinë. Thonë se në shtëpinë e të varurit nuk duhet të përmendet litari. Dhe litari që la sot jashtë gjykata e lartë me vendimin e saj të turshëm është një litar që kërkon të mbytë përfundimisht drejtsinë dhe të drejtat e qytetarëve shqiptarë. Që e keqja dhe e liga po e çojnë vendin në një shtek që po mbytet. Është një vendim I cili tregon për të gjithë shqiptarët standardin e rënuar të kësaj gjykate, të kapjes, të nënshtrimit dhe lakut, që po mbyt drejtësinë dhe qytetarët dhe vendosjen e një regjimi autoritarist. Vendimi I turshëm I gjykatës së lartë sot, duke mbajtur të paprekur, të paprekshmit e urdhëruar personalisht me SMS nga Edi Rama për të dënuar, ashtu si dhe vendimet e po kësaj gjykate për të dënuar eksponentët e lartë të Partisë Demokratike se prekën me fjalë në lirë të paprekshmin kryeministër, nuk kanë as për ta intimiduar opozitën, as për ta ndërprerë betejën e saj për fjalën e lirë dhe dekriminalizimin pa kushte të parlamentit. Beteja e opozitës do të vazhdojë me fort se kur, sepse kapja e drejtësisë dhe në nështrimi I saj është një lak që do të mbysë qytetarët dhe demokracinë në vënd, një lak që po tregon se vëndin e demokracisë po e zë regjimi. Këto vendime tregojnë qartazi, gjëndin e rënd në të cilët ndodhet drejtësia sot, e kapur, e nënështruar, e urdhëruar dhe e vënë në kontrol për t'i shërbyer kryeministrit dhe miqve të ti me rekordet të mërshme kriminale.